Dhe me që jemi tek SPAK-u, tek besimi te SPAK-u, do doja ndaja me ju disa dhëna shumë interesante, pasi shumica e shqiptarve në matin e fundit të barometrit në Euronews Albania kanë vlerësuar pozitivisht punën e SPAK-ut. Të pyetur si e vlerësojnë punën e SPAK deri më sot, 1000 persona e intervistuar janë përgjigjur në masën 54% se vlerësojnë pozitivisht punën e SPAK dhe vetëm 20.4% kanë vlerësuar negative, kanë vlerësim negativ për të. 24.8% e të pyetërve janë shprehur neutral në vlerësimin e tyre për punën e SPAK. Ky vlerësim me tre matje të ndryshuara të realizuar në 7 muaj nga barometri me të njëjtën pyetje dhe me të njëjtën shkallë matse vazhdon të jetë në shumicë pozitive. Në nëntor të vitit 2023 vlerësimi pozitiv për SPAK-un ka qenë 50%, në shkurt të 2024 56.8% dhe në maj 54%.